Mirë mëgjesi, mirë se keni ardhur dhe ditën e sotme në Breaking me mua Denis Aruzin do të qëndroni ashtu sikur se çdo ditë për rreth 4 orë në këtë transmetim të Drejtë për Drejtë. Tani sim sot me ish deputetin, ish kandidatin e koalicionit Bashkë Fitojmë për Kuçovën zotin Lefter Maliqi i cili ditën e djeshme është paraqitur në SPAK për të dhënë deponimet e tij sa i takon edhe denoncimit kallëzimit të bërë pak ditë më parë. Zot Maliqi, faleminderit, kënaqësi. Përshëndetje dhe kënaqësi. Ju kemi ndjekur ditën e djeshme, zot Maliqi, ndërkohë e keni mbyllur deklaratën tuaj dje në pas deklaratave që keni dhënë në SPAK se në datë 4 do të riktheheni me të tjera denoncime. Por fillimisht, dje, çfarë keni deklaruar në SPAK? Po siç e keni parë dhe mediatikisht, edhe politikisht dhe anën ligjore, për shkak të përvojës politike, si ish deputet prej dy mandatesh, ish drejtues vendor dhe ish drejtues policie, gjithnjë interesi im në të gjitha detyrat që kam kaluar, pavarësisht guximit dhe kurajës për shkak të luftës që kam bërë ndaj korrupsionit në çdo detyrë që kam qenë, madje kundra të majtës, edhe ndonjëherë kundra të djathës, edhe kur ishim në pushtet, dhe për shkak të këtij kandidimi dhe të kësaj betaje të fortë në një zonë tepër të majtë, nga unë kam origjinën në Kuçovë, në bazë të kontakteve që unë pata me shumë banorë në zonat rurale edhe në Kuçovë, sepse Kuçova është përbërë nga tre ish komuna dhe qyteti Kuçovës, prej 60.000 banorësh, prej 25.000-26.000 votus, po thuj si një loj me bashkinë e Kuksit si numër popullësie dhe si numër votusish. Dhe aty asa denoncime të shumta nga qytetarët, dhe një betejë të fortë dhe thash me veten time si ka mundësi gjithë shteti është fokusuar më shumë në Kuçovë, po them qakun e Beradit, ra në sy me fjalë ndryrje e policisë, e shtetit, e oligarkëve, e firmës ndërtimit, e ish drejtuesve të policisë, madje edhe këtij të fundit që unë se di e ky Olsen Pitri që çeshlidhe kishte me Kuçovën. Që është arrestuar dje, po. Çeshlidhe kishte me fushatën Kuçovë, po më ka thënë që ka qenë oficer policie në drejtorinë e qarkut të Beradit dhe i larguar gjatje. Dhe aty jam habitur, pavarësisht betejave ligjore, me çakull, asfalt, elektorale, me përplasje me policinë, gjë që mediatikisht e dim, dhe u habita me fjalë se si arriti shteti deri aty, sa që ta merrin me forcë këtë bashki kundër vullnetit të popullit, që fundi e fare një bashki e kategorisë 2 ishte. Dhe gjithë qëllimi im ishte thjesht gara reale me radhë. Dhe unë gjej rastin që të falenderoj jo vetëm demokratët, se po të ishte për ta, unë nuk fitoja dot në bashkinë e Kuçovës, por edhe socialistë ndeshëm që mu bashkuan me shumicë, Basionet e Majta u fituan. Pavarësisht rezultatit me 600 vota dhe kandidatit Ali Bejt me 740 sa vota, por të gjithë e dim që u bën për ertë parë në histori, 5 seanca në kas dhe 5 seanca në kolegjin zgjedhor, sa që unë në fund fare i besova kolegjit zgjedhor para seancës, sepse e vun me shpatla pas murit nan ligjore përfaqësuesen juristën e KQZ-s, sepse te këto 18 kutit që ne thoshim për pavlefshmërin e fletit votimit, vetë kolegji kërkoj t'i apte, me pamjet filmike si fillim, dhe të 18 të kutit nuk ishim pamjet filmike në qenat e votimit, të bëra me Sprite. Dhe aty lini dyshimi që këto të hapen. Pasi u hapen, u gjetën 18 të 18 kutit me proces verbale pa marrë ndërzim flet votimi. Pra, sa flet votimi kandidatike, sa flet votimi për partit me fjalë politike, gjithë me radhë të gjitha ishin bosh, vetëm kryetari dhe sekretari i KZZ-s ishte firmë. Ndërkohë që të 18 të këto kutit, në 17 prej tyre nuk u gjetën proces verbale originale, në bazë të denoncimit që bëmë ne të një numërusit PS-s së radhë. Dhe u gjetën vula, të hedhura, kodet të ndëruara, ndërkohë që edhe një 30 flet votimi më shumë. Pra me gjithë të shkelje të mëdhaja, 1254 raste të votimeve në grup, treni bulgar në 200 votimi, votime me fjalë proces verbale jo originale e gjitha me radhë falsifikime, me fjalë kolegji zgjedhor mbas si utroq mbas një orë, me fjalë dhe unë dhash deklaratën që thash që thënien e Partisë Socialiste që po të ishte rrëzuar Kuçova, si ishte rasti ndryshe i Rrogozhinës për shkak të burgut, po të ishte rrëzuar Kuçova me fjalë në të gjithë Shqipërinë do ta njësonin pavlefshmërinë totale të zgjedhjeve. Megjithatë, mua më shtyti kureshtja dhe vazhdova betejën time ligjore që do ta vazhdoj deri në fund për shkak se ajdari i partisë, i cili është mëkese gjithësi i Kuksit, me fjalë kush e mbron këtë? Dhe unë i kam gjetur personat që e mbrojnë këtë. Madje gjatë gjithë fushatës, unë nuk akuzova as ish kryeminist Rama,
sepse erdhi aty në fushat e dinte që un fitoja dhe nuk u mor fare me emrin tim. Edhe mbas humbjes nuk u mor me emrin tim pavarësisht ndryrjeve politike të oligarkut Salilari, i cili e ka marr peng bashkinë e Kuçovës dhe jo vetëm për interesat e tij korruptive dhe debatet e mia me të kanë qenë shumë të mëdha. Kanë qenë edhe në zyrën e tij, kanë qenë edhe mediatike, edhe në përballje gjyqësore. Për shkak sepse të gjithë tendrat korruptive të bashkisë Kuçovës i merr ky dhe të afërmit e tij, jo vetëm resorte, por edhe me tendra të tjerësh, qenësh apo tendrat e Varrezëve që i ka dhënë dhe emisionet investigative stope të gjitha me radhë pa abuzime të tmerrshme që kanë ndodhur aty. Dhe një tendër korruptiv 4.200.000 euro që jashtë çdo lloj kontrate, pra 18 muaj ka qenë kontrata ka 3 vjet sot, janë tregur 3 milionë euro dhe fshatarët nuk kanë akoma ujë. Të gjitha janë me fakte këto. Keni depozituar në SPAK? Janë depozituar në SPAK kudo dhe vazhdojnë dhe të tjerat dhe është edhe krimi elektoral, me fjalë janë dhe tendrat korruptiv, është edhe asfalti elektoral çaku mbi çakull, është edhe një rast që u thirr edhe dje në SPAK për një ndërtim rrugë në një fshat fshatër ku banorët, fëmijët e banorëve që ndodhen në Angli kanë dhënë 15 pound bashkisë dhe me mjetet e bashkisë është bërë rruga me këto lekë, pra korrupsion pasiv, aktiv edhe mos deklarim shpëdorim dhe tyre gjitha me radhë, ashtu se që kemi asfaltin elektoral 2 km asfalt një asfalt të Salilarit një fshat tapi, zone majt, shumë e majt, me 2.000 votus, ku votuan 1.000, po dhe aty pavarësi unë me 32 vot, ajo zonë ka qenë me fitore të thellë për Partinë Socialiste. Kështu që në të tre ishqinësit vendore unë fitova çakull elektoral me shumicë, veprime korruptive, kapim drejtues të Partinë Socialiste, me në fjalli kapim natën pasurës 12 natës për plasime policinë e gjitha me natë. Kështu që... Gjitha këto, zotë Malishë, në gjithë si ju ndërpresë, gjitha këto, i keni depozituar në SPAK, e në fakt, ditën e djeshme, qëfar është kërkuar nga ana juaj, lidhur me gjitha faktet e paraqitura në SPAK, të gjitha denoncimet që të vërtetuara, të cilat i keni dhe të vërtetuara me fakt. Atëre, unë kam bërë deri tani 4 kallëzime vetë, është bërë një kallëzim në bashkëfitojmë, me fjalë nga zonja Vokçin, emër të Partisë Demokratike, dhe është bërë, janë bërë 2 kallëzime në banorët e Sinesit, të Lumasit, përvajsuar nga avokati i tyre, dhe janë gati dhe 4 kallëzime të tjera. Ju thash gjithë dje dhe medjave që fatkesish dhe fatmirsish, po këthejmë në profesionin tim të ish drejtusit policis në disa rrethet Shqipëris, dhe me prova dhe me fakte, me mesaje, me prova direkte, me deklarime, gjithë më ratë që i pata me vete. Dje u thira në etus të BKS në fjallë dhe prokurori ishte me mbiemër Premçi, dhe është deklarimit e mija për të dyja këto, edhe për asfalt, bi asfalt për tender korruptiv, shpëdorim dhe tyre pa procedurë të nderimi për Salilarin, ish oligarkun, dhe për këtë rrugën rreth 1 km e ca me parate e qytetarëve. Ndërkohë që janë, kam bërë kallëzime edhe për KZZ-n, janë bërë kallëzime edhe për Sinecin, po bën kallëzime për 3 tendrat të tjerë korruptiv, si dhe për tendrën e qenëve, tendrën e Varrezëve dhe blerjen e një rrugë. Reagim nga ana e kryetarit të bashkisë së Kuçovës deri në këtë moment për gjitha kallëzimet që ju keni bërë. Tani, kryetari i bashkisë Kuçovës, u luftoi ju si media dhe këto media, zdua që ta fyej, pra është një kukull i vendosur nga një përfaqësues apo përfaqësuese politikës, i cili raporton çdo muaj atje dhe i mbajtur peng nga oligarku Salilari. Ka mandatin e dytë, ka fshehur një krim, pra nuk ditë flasin, banë edhe media din kolit që qerdja ditë rrinë dhe në fundi dhe donë të imeni pronësit dhe i largosh medjave, për shkak sepse është vendosur kukull atje dhe me qëllimin që me shprejen e të ndjerit miku tim ish ministri deputetit Kuçovës prej vite bashkin Finos, i cili thoshtë të gjivar gjaketën Kuçovë dhe fiton bashkin e Kuçovës, pra 33 vjetë aty fitohet e majtë e repar që u këthë këj bastion. Ministri Qurqi thoshtë që po u morë Kuçova, uniki si minister, me fjalë nuk mund të alëshem Kuçova, me shdo forë, me shdo metodë dhe të marim Kuçova, me gjitha të iku në rrug tjetër, për mua nuk ka ikur për atë për rajat, për mua ka ikur për Kuçovën, sepse vetë Rama në 2-3 deklarime edhe publikisht edhe mberat, ka thënë s'ka mundësi kjo rezultat i Kuçovës, edhe si Parti Socialiste, por edhe si kandidat. Kështu që unë do vazhdoj betejat e mija ligjore kudo, edhe me prova dhe me fakte, kam i besim tani të paktën me këto veprimet e SPAK-ut, nuk kam pas besim fare të organet e drejtësisë dhe institucionet e tjera të shtetit, as të kolegji, as të kasi, as kudo, por të SPAK-ut deri tani me këto veprimet që po bën, me fjalë... A keni besim, zotë Malishi? Kam i besim në basë jo të gjithë prokurorët e SPAK-ut,
por të zotit Dumani, me qa kam parë deri tani, nuk e njof nga afër, të kërkesët i logarisë dhe që i qonë gjera dhe një fund, unë edhe me prokurorët që po vete të anisët, do vete përsëri me 4 denuncime tjera, nëse do kemë... Denuncime të ria se i të konë sërish? Po, po, sërish këtu, abuzime në ndërtim pale, dhe ndërtim pale, edhe për një ndërtim pale, ku përfshijet edhe Ministri Çuçi. Pra ju du di një histori. Para dy javës të gjitha mediat treguan një ngjarje të turshme, ku forcët shumë të policie ven arrestojnë një nën 81 vjeçe në Vlorë. Se kështë ndërtuar një pale, një kotece, apo i qumes pulesh. Ndërkohë që para 5-6 muajsh, vetë Ministri Çuçi, drejtori Tiranës, zonja Bici, vend dhe tregojnë me shenjë 1200 metrë ndërtim paleje shtes katit të plumë sa i larit. Ndërkohë që kishe dhe 800 metrë bodrum. Pra 2000 metrë katëror ndërtim paleje, është berë. Prokurori ka filluar qeshtje për 4 muaj dhe akoma nuk i ve prangat. Atër e ti arreston ke plakën, 81 vjeçe për një kotec pulesh dhe nuk arreston këto oligark, por me gjitha të unë po shofë që si shpashtë edhe rastin e djeshëm, pa vësi nuk e njofë nga afer, pra Gjoka SHPK që u arrestuaj, që mik i familjes Rama, edhe mik i të gjithë rilindis në mos zonë Shkodrës e gjitha mëna, dhe gjithë thoshim është i paprekshëm, dhe vu para drejtësisë. Kështu që nuk ka me. Ne sot do të kuptojmë një gjë. Kjo gjendje e Shqipërisë sot është për shkak të tendrave korruptiv, abuzimeve taksat e shqiptarve dhe emërimet nepotike. Po t'i vini re këto 10 vjet, 11 vjet në drejtim, këto gabime janë bërë dhe në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike, por tani është bërë nami, tani kemi vetëm 5% të njerëzve të pasur, oligark, drejtus, politik e me radhë, të cilët bëjnë emërimet edhe për deputet, qojnë emrat edhe për kryetar bashkije, po t'i përveshëre edhe policisë shtetit, po t'i përveshëre të një të drejtor ndërrohen, ikën nga Korçave dhe në Vlorë, kanë kapur lek për shkak të trafikjeve, korupcion dhe me radhë, paguajnë segmentet politike, oligark, bandit, apo drejtus të institucioneve dhe këta levizin dhe venë në përdetyra, mbushin xhepat që zmësojnë ato që kanë lënë. Unë pyes shokët e mi që kanë mbrojtur policinë e shtetit dhe them si ka mundësi s'po bëni karrierë, ngelet vend numëroj. Jo, tha, sepse këta janë kapur. Po kur them polici kështu ndodh gjithandej, shiko drejtorët e përgjithshëm. Ikën ai sate një drejtori, vetë një drejtori tjetër, një drejtori tjetër. Dhe nëse arrit 3 muaj pa punë, paguon diçka dhe vetë kap drejtorin tjetër përgjithshëm. Prandaj është kapur, është kalbur peshku. Zotë Malishi, do të kalim pas pak tek policia e shtetit, si ishtë drejtues i lartë i policisë e shtetit. Dua t'ju pyes fillimisht, ditën më atë që ju e keni denoncuar në çdo dalje tuaj publike, qoftë në media, qoftë edhe në dyert e SPAK-ut, lidhur me atë video të cilën ju pretendoni se i përket kryetarit aktual të bashkisë së Kuçovës. Tani, sepse ju e përmendët edhe pak më sipër gjatë fjalës suaj se është rasti i asajt i Kuksit, njësoj me Gjici. Unë kam thënë që është më keq se Gjici, edhe për tendrën e qenëve, i cila SPAK ka filluar hetimet edhe për tendrën e qenëve, por është shumë tendra të tjerë që gjeje Gjici si ka pas, por edhe për sa i përket videos skandal pa filmim, me fjalë është lufta brenda llojit, prandaj thash edhe dije, përgjimi është bërë brenda Partisë Socialiste, ashtu siç brenda Partisë Socialiste është denoncimi për frashërin, për rrugën e frashit, me fjalë me SMS që ne i kemi dhe zyrtari lart. Komponent brenda Partisë Socialiste që denoncojnë kryetarin. Është lufta brenda llojit. Pra, thënia e Ramës para 3 vjetësh ishte kriminalët do han kokat e njëri tjetrit. Tani rilindja pa kokat e njëri tjetrit, me keqare do të them. Dhe ju po shikoni që këta pa han kokat e njëri tjetrit, po shiten, po futen, po i shet me fjalë, po i fut në burg gjithë me radhë. Kështu që për edhe për këtë videon është prapur në gjithë Kuçovën, gjitha portalet me fjalë gjatë muajit mars, prill e gjithë me radhë dhe nuk u bë gjë, por unë do t'ju them ju të gjithëve që prandaj them që besoj vetëm ke SPAK-u se nuk ka drejtësi. Ne i vajtëm Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, bashkëfitojmë dhe i thamë, ky kandidat në bazë të ligjit dekriminalizimit ka fshehur dënimin 4 muaj i dënuar në Greqi dhe ka qenë i pranishëm dhe nuk e ka shkruar në formularin e dekriminalizimit. Dhe ky e ka pranuar më pas me statusin e tij në Facebook që ne kemi të vërtetuar. Më pas ne morëm originalin. Morën vendimin original nga gjykata e Janinës me avokatët gjithë merat. Ja çuam KQZ-s. KQZ-ja e mand të fshet dhe KQZ-ja tani i çon prokurisë së përgjithshme për hetim të thelluar. Ka 4 muaj sot prokuria e përgjithshme me Ministrinë e Drejtësisë që akoma me fjalë nuk bën këtë vendim. Ndërkohë që ja ku është Janina, ndërkohë që ne e kemi me vul apostile, që do të thotë pyesim aty Ministrinë e Drejtësisë, më thon, miqtë mi, ose prokurori përgjithshëm më thon, nuk ka asnjë çudi, e marrin dhe e zbarrisin një vit me fjalë, sepse nuk ka asnjë shkak. Në momentin që të vjen vendimi, ajo automatikisht është i larguar dhe është i dënuar. Prandaj them që dhe SPAK, prokurori që po ndjek
këtë çështje, ky automatikisht dënohet vetëm për fshehje, për falsifikim dhe është rasti përsëritur se ka mandat të dytë. Por qëllimi i rilindjes ishte që ta caktonin që ai të betohesh dhe të kaloj në zgjedhje përsëri. Tani lind pyetja. Shumë vetëm thonë që po ku do vesh ti? Në shtator të tonë në zgjedhje prapë, ti do kesh gjithë shtetin. Ja shiko që i bën Rogozhinës, kështu do të bëjnë dhe ty. Dhe unë u them, unë jam rast tjetër, në krasi me rast në Rogozhinës dhe kush do tjetër. Jam rast tjetër sepse gëzojmë mbështetje populore dhe të majtë, pra nuk gëzojmë mbështetje vetëm të djathë, se unë kam pas probleme edhe brenda kampi të djathë, ashtu që është kandidati Ali Bejt apo disa tjera. Pra në rastin konkret, mua më intereson vetëm mbrojtja e votës, ajo dhomë fshet e krimit, e cila undruan 18 kuti, e cila do vjet, po se vuri i bashkjet dhe vetë, me mundësit e mija murin me fjerë për të mbrojtur votën, dhe kontaktet me njerëz, unë punë ne kam bërë. Janë gjurmët që unë kam blenë ati, lidhjet që unë kam edhe me të djathën dhe me të majtën, dhe besimin që ata kanë. Sepse, unë edhe me këto denoncime u kam thënë, Bashkia Kuçovë ka 7 miliard e 200 milion lek, grand dhe të ardhurat. 4 vjet i thonë gati 30 miliard lek, pra 28-29 miliard lek, vetëm grand dhe të ardhurat. Kuçova i thashtë ndryshon për 6 muaj, maksimum i një vitë. Nëse ti nuk e ke mendin për të vjedhur për të abuzuar me tendra korruptivë. Vetëm një rasë u kanë dragur banorve dhe kryohet besimi, i kanë thënë tendri i pastrimit, është 1 miliard e 700 milion. Lefter Maliqi e bën për 200 milion. 2 makina pastrimi, 4 punëtor, ti blesh, 4 punëtor, 2 shofer, naftën, shërbimi mjetëve nuk vetëm shumë se 200 milion në vit. Pra vetëm e këtë tender, 1 miliard e gjysëm investim për qytetin e Kuçovës. Pa llogaritur mbajtjen e rrugëve, që është gati 200 milion apo 300 milion lek, naftën 400 milion lek, sporti 170 milion lek, varrezat 130-140 milion lek me një roje, pra aty ka tendra abuzive dhe vjedhje abuzive. Gjë që unë do krijoj firën ndërtimi brenda bashkisë. Të njëjtin gjë siç bëra komuna të Llakut. Komuna të Llakut, komuna më e madhe e qarkut Beratit, ku unë fitoj kundra PS-s dhe PD-s, hapa firën ndërtimi brenda komunës dhe bëra të gjitha rrugët, 64 kilometra, qendër kulture, shkolla, qendër shtetësore, sa të gjithë populli thoshin si ka mundësi. Kryetarët e tjerë të komunave dhe bashkive thoshin ky qenga i lën nga trut. Në vend që të mendoj për një vil, për një biznes, për një gjë, ky bën gjëra për popullin. Prandaj un kam kurajun. Prandaj un i them këtyre dhe Ramës, ministrit, kujdo me toni. Vazhdoni se ju keni frikë na vetingun politik, hetimi, sekuestrimi pasurive. Pra e toni, ky njeri kaq vjet, 8 vjetë drejtus policie, 2 vjetë drejtus i burgjeve, 3 vjetë kryetar komune, 7 vjetë deputet, unë duhet isha sot me vilë, me pasurit të fshehura, me biznese, me gjitha, me to, nëse nuk dalin, ashtu që bëmë vetimin në gjyqtarëve këshu bëja dhe politikës, po nuk i bëjnë këta, se këta i kanë të fshehura pasurit. Këtu i marrin gjithë lekët me fjalë deputet, ministra, kryetar bashkije, me vila, me resorte, jo brenda vendit, po dhe jashtë vendit. Prandaj ky vend nuk bëhet, po shpresojmë dhe besojmë që spaku me këto veprime që po bën, dhe Departamenti Amerikan i Shtetit, që të gjithë edhe pamë dhe dije me fjalë raportin përfundimtar të këtij viti të Departamentit Amerikan i Shtetit, që e bën bloz me fjalë situatën e krimit organizuar të trafikeve në Shqipëri, sa që nuk ka siguri, thot, edhe për investitorët Amerikan në këtë vend. Pra që do të thot që këtu, por fati i keq është sepse nuk ka akoma opozitë. Duke mos pas opozit, në fjallë vazhdojmë popullim. Një opozit, zotë Maliqi, që në vënd që të marrë dhe të dalë në deklarata, sa i takon dy super operacionëve të ditës e djeshme të spaku në prangat e se cilit, ka nërën dhe drejtuarës të lartë të policisë e shtetit, prokurori i Kuksit, apo edhe zotë Bistri që ju përmonde spak më sipër, meret me zotin Gazmend Bardhi, anullimin apo jo, të emrit të zotit të Lulzim Basha për zgjedhjet e ditës së nesërme. Pra është një opozit e cila është fokusuar tek vetja e saj. Sepse... Një opozit në gjes që në zgjedhjet e Rogozhinës të djeles e kaluar, zoti Meta dhe zoti Berisha nuk ishin aty për të mbështetur kandidatin e koalicionit Bashkëfitojmë. Sepse, me fjalë këto probleme të brendshme, kjo lufta për çaja sundo që ndodhi brenda kampit për marrjen e vulës së gjithë me radhë, qoftë edhe të kryeministit, keq përdorimi që i bëret gjithë me radhë, këtë po them që kjo opozita nuk ka formën e durë dhe duhet të bashkohet dhe nuk ekziston as shoqëria civile, se ju e shikoni në Francë apo në vende të tjera për një ngjarje të vogël, çohet populli çfarë nuk bën. Kurse këtu arratiset zënë kryeministri, ndodhi vrasje makabre, çfarë nuk ndodh në Shqipëri, vjedhje me fjellë dalin skandale në zyrat e shtetit, dhe kur vjen puna këtu nuk ka nëngrijet njëri. Pse s'ngrijet, sepse qëllimi këtyre ishte rinia largim, shpopullim, keq përdorimi, për çaja sundo tek opozita, dhe meren akoma me vullën e partis. Unë e kaloha vetë mbi shpata dhe thirrja ime është edhe për opozitën e bashkuar, sepse demokracinë e duam të gjithë.
Me fjalë vetë qarkullimi i ujrave, i gjakut dhe gjitha merat do të ndodhin në vënd edhe ku do. Me fjalë këtu duhet, se zbëm me fjalë edhe rotacioni politik, por duhet me njerën, sepse populli nuk është me populli baktis si shmendojnë ta. Rote, ku të një rotacion politik, zonë Malishi? Populli do njerëzit. Okej. Okay. Shkojmë në zgjedhjet parakoshme apo në zgjedhjet e 2025-s, përballë kemi një Edi Ramë që sot ju e dini shumë mirë gëzon gjitha pushtetet, dhe përballë Edi Ramës kemi një opozitë të fragmentarizuar, një opozitë e cila në këtë moment që flasim është ndarë në tre pjesë. E para, Pasha, Zoti Berisha, tashmë dhe Zoti Gazmend Bardhi. E para, sigurisht që duhet bashkimi i një fronti opozitar. Së dyti, që artikulohet. Së dyti, rilindja me gjithë bëmat e saj. Vazhdon punën akoma për zgjedhjet e ardhshme. Është në terren, se unë jam i terrenit vetë, ndryshe nga shumë të tjerë segmente. Pra ata janë terren. Dhe unë u them, edhe thirrjet e mia që janë, ne po nuk punuam në bazë, se na baza vjen, nuk bëhet vetëm me deklarata, bëhet edhe me punë bazë. Për shembull, bëhet analiza e çdo qendre votimi. Unë vetë për shembull në një zonë në Kuçov, po marrim si shembull, vetëm në një fshat them kush është kryetar PD-je. Po kryetar i PL-s kush është? Nuk ka. Po antar kush janë, nuk ka. Po nuk u krijuan në çdo qendër votimi e njëjta përballje, siç i ka Partia Socialiste. Ti kesh dhe ti, me fjalë nuk arrijet fitore. Kur unë rrezikova Kuçovën pa vul, pa numrus, e pa gjitha këto, kjo do të thotë që po punove, po që pra njerëzve, po vajte në çdo vend, po fute frymën kur ajon, me fjalë arrijet gjithçka. Prandaj mungon akoma kjo, vazhdojnë akoma deklaratat dhe vazhdojnë akoma këto hanat miqësore. Ku do vesh ti? Ti mund të çosh kandidat në Berat apo në Kukës apo ku do? Një njerëz që s'do popullin, në momentin që ti nuk do popullin, nuk fiton dot. Se janë disa justifikime, nuk është gjithçka thot me lek. Po ta them unë tani. Mund të blesh 500 veta në një bashki, po them nuk i ble dot gjithë. Njerëzit janë bërë shumë të zgjuar, marrin edhe në çdo krah politik. Njerëzit janë bërë shumë të zgjuar, presin ose të marrin si japin votën, i kanë provuar vetë unë. Pra, unë duhet vetëm fryma bashkimi dhe mbrojtja dhe një front i madh opozitar. Po nuk ndodhi kjo, nëse ne fillojmë që Partia Republikane çat përfitoi nga PD-ja, PD-ja çat përfitoi nga kjo tjetra, PL-ja çat përfitoi, nuk ecet. Tu duhet një front i mirë dhe një përballje dinjitoze në bazë në çdo qendër votimi, në çdo fshat, në çdo lagj. Në vitin tuaj, Zoti Maliqi, keni për krajin e Zotit Berisha dhe Zotit Meta? Sigurisht, unë kam pas për krajin, po unë i thash arsyet. I thash arsyet me fjalë të kësaj përballje, por një gjë do ta them publikisht që nuk e besonte asnjëri që unë do kisha këtë rezultat në Kuçov. Më pas janë shprehur sepse Berati që është media shumë media se Kuçova humbi me 6000 ca vota, por unë edhe zonën e Otllakut që nuk kishte pjesë e Beratit, ku unë kam qenë kryetar komune, vetëm me disa dalje publike që bëra për të mbështetur kandidatin e djath, e më zona fitues në Laparda me fjalë kandidatin e opozitës bashkuar në Qereshnik dhe në zonën e Otllakut, ndërkohë që me 30%, me 25% apo 35% dorin në të gjithë Beratin. Kjo do të thotë që unë duhet të jem shumë i sinqert. Kam bërë një fushat të drejtë për drejtë, të thjesht, humane. Nuk del një njeri. Kam qenë në përgjim. Unë kam qenë në përgjim, edhe në azërat brenda SPAK-ut, mbase me urdhët ministri Çuçi. Pa më thoshin dhe makina operacionale, aty ku flia një makinë bardhë në distancë, sepse unë vinë nga policia shtetërore e Burgjet, por kam pas dhe provokime, por në të gjithë karrierën time, me fjalë, edhe kur më telefononin, edhe kur më kërkonin ndihmë monetare, apo miell, siç është rëndomt tek Rom dhe këto të tjerë, unë i ktheja përgjigje. Me të fituar bashkin, do keni mundësi punësimi, mundësi për kraje, e më radhë. Arrinin deri aty, sa fusin provokime, jemi thot 18 student, do vim për të votuar, po duhet na 30.000 lekë që ne të vim me fjalë për të votuar me telefon. Dhe unë thosha, do vini, do të regjistroj, në qoftë se jeni në all, unë vetë si kryetari i bashkisë nuk do t'i marr lekët e mia për udhëtimet jashtë shtetit, se i ka kryetari i bashkisë, por do ja kaloj gjithë studentëve me bursë në bashkisë, siç ajo kalova ish kryetar i komunës Otllak. Kishte Rom që duam të thes miell, duam na 50.000 lekë, të njëjtën përgjigje. Do t'u jap për krajet sociale, do krijoj mundësitë e punësimit dhe të ndihmës nga ana e bashkisë. Pra, këto janë fenomene që kanë ndodhur në gjithë Shqipërinë. Besoj dhe shpresoj që me këto goditje që po bën SPAK-u, me këto goditje që po bëjnë edhe ndërkombëtarët, Britania, Australia, Shtetet Bashkuara të Amerikës, e gjitha me radhë, po godasin me fjalë edhe disa faktor politik, disa biznesmen, të cilët ishin të lidhur keq edhe me emërimet, edhe me tendat korruptive, edhe me ndryshimin dhe tjetërsimin e votës në Shqipëri.
Zotë Maliqi, do të flasim pikërisht për këtë aksion të SPAK-ut vetëm një herë pas një hapësire të shkurtër publicitare ku të na bashkojë dhe eksperti, zotë Jartan Rexhepi. Publicitet rikthehemi pas pak.